systems are offline. Po ndiqni emisionin Shipe Kuike në Radio Liria. Computer systems are offline. Përshëndetje të dashur dëgjues të Radio Iliria, mirë erdhët në transmetimin ton të drejtë për drejtë të emisionit Shipe Kuike. Një transmetim që kam më tepër se sa 2 muaj që ka nisur edhe shpresojmë të kthehet në një emision të këndshëm për ju ku shoqëron dhe fundjavën. Her pas here ne kemi aktivizuar personalitete të ndryshëm që të bëhen pjesë e bashkëpunimit tonë, duke filluar nga njerëzit e letrave, të artit, të këngës, një hapësirë të posaçme, dhe sot është radha e një figure të shëndetësisë, një figure mjaft të njohur dhe të respektuar tek ne. Bëhet fjalë për mjeken Albana Fishta, reumatologe. Mirëserdhe në emisionin Shipe Kuike, doktoresh. Përshëndetje Kozeta. Si ka qenë dita për ju sot? Në gjithë është e bien. Sot jam mjek heroje të në spital. Edhe po shfrytëzoj razin gjashtë qetësi ti u shërbej edhe i shërbej ju edhe dëgjuesve. Po. Unë të falenderoj shumë që po ndaj këtë kohë të vyer të ndën me të gjithë dëgjuesit dhe shpresoj që sot të ketë me të vërtetë interes pasi kur vjen puna tek problemet reumatizmale gjithë teksa kontrollojmë fizikun tonë sikur e kemi një dhimbje të vogël. Pra ne sot, të dashur dëgjues, do flasim për problemet reumatizmale, sëmundjet e ndryshme, për artritet dhe do të kemi dhe një hapësirë të posaçme për përdorimin e plazmës, për efekte kuruese, por edhe estetike, kjo mbetet një pjesë të tretë e emisionit. Mund të doja të gjithë dëgjuesit të tregojnë aktiv në numrin e celularit të radios që ne kemi vendosur në dispozicionin tuaj, që është 1-248-635-0292. Ju lutëm dërgoni mesazhet tuaja, po ashtu dhe pyetjet. Ju e dini sa herë që kemi një mjek në emision, patjetër duam ta shfrytëzojmë për të marrë disa këshilla të vëra, jo se do të shëroni direkt nga një emision radiofonik, por do të merrni një orientim mjaft të mirë nëse do keni një problem serioz dhe për të shkuar tek mjeku specialist. Fillimisht para se të kalojmë në bisedën tonë, që do të fillojmë nga sëmundjet reumatizmale, le të ndalemi në një jetë shkrim të shkurtër të doktore Albana Fishta, reumatologe, profesioni saj, kontributi që ka dhënë në spitalin rajonal të Shkodrës. E ndjekim këtë jetë shkrim, do rikthehemi në studio për të nisur një bisedë që besoj ka mjaft interes për ju. Albana Fishta është një ndër mjeket reumatologe më të mira në veriun e Shqipërisë. Prej 28 vitesh, ajo kontribon për shëndetësin shqiptare në këtë profesion safisnik, aq edhe të shenjë që lidhet me jetën e pacientëve. Ky kontribut është dhënë kryesisht në Spitalin Rajonal të Shkodrës që nga viti 1993. Ka 27 vite që është diplomuar në fushën reumatizmit. Sëmundjet reumatike, duke përfshirë shumicën e formave të artritit dhe spondiloartropatisë, gjendje inflamatore kurrizore janë zakonisht të dhimbshme, kronike dhe progresive, që do të thotë se përkeqësohen me kalimin e kohës. Shkaktarët që mund të ndikojnë në shfaqjen e këtij tipi sëmundjesh janë gjenet dhe historia familjare, shkaktarët e mjedisit, trauma, problemet metabolike, infeksionet dhe mënyra jetesës që bëjmë. Shpesh të grupuar në termin artrit, sëmundjet reumatike janë sëmundje autoimune dhe inflamatore që bëjnë që sistemi ynë imunitar të sulmojë myjet, muskujt, kockat dhe organet tona. Rreth kësaj teme ne do të zhvillojmë me mjeken Albana Fishta një intervistë të vlefshme informuese që nuk do u shërbej vetëm të prekurve nga sëmundjet reumatike, por edhe një personi që vetë ndihet i shëndetshëm, mund të ketë në organizmin e tij zanafillin e këtyre sëmundjeve. Nëse në pjesën e parë bisedë do të shtrihet në sëmundjet reumatizmale, llojin dhe kurimin e tyre, format e shfaqjes së artritit e të tjerë, në pjesën e dytë do i lëmë një hapësirë të bollshme për dorimin të plazmës në kurimin e mjaft sëmundjeve, por edhe në përmirësimet estetike tek njeriu. Albana Fishta është certifikuar në injeksionet me plazëm si e vetmja reumatologe në Shqipëri në këtë drejtim. Një mjeke me komunikim të admirueshëm për të sqaruar pacientin për çdo problem deri në detaje. Gjithmonë e gatshme si një profesioniste për të gjetur zgjidhje sa më efikase dhe shmangur operacionet si zgjidhja e fundit që do të pasonte pas një situate kritike. Këto dy pare e kanë bërë atë një mjeke mjaft me autoritet, jo vetëm në Shkodër.
Albana Fishta është nën e tre fëmijëve të mrekullueshëm dhe roli i saj si nën është me të vërtetë i admirueshëm. Rikthehemi në studio, jeni duke ndjekur drejt për së drejti emisionin Shqipe Kuike, ku të ftuar kemi mjeken reumatologe Albana Fishta. Është një lidhje drejt për drejt që është bërë me Shkodrën, ku dhe ajo punon në Spitalin Rajonal të Shkodrës prej 28 vitesh. Doktore, sot do të flasim në pjesën e parë të emisionit për sëmundjet reumatizmale. Çfarë janë ato konkretisht nëse do ta përmbledhim, ndërkohë që të gjithë dëgjuesit që janë duke na ndjekur kudo ku shkon valët e Radio Iliria, pashtu dhe në Facebook, Art Dreams Televizion, mund të dërgoni mesazhet tuaja ose komentet pasi një herësh emisioni aty kalohet live dhe gjithë ata që janë duke na ndjekur dhe janë të interesuar, sidomos sonte, për problemet reumatizmale. Atëherë një shpjegim i shkurtër, doktoresh. Po, si. Për shëndet gjithë dëgjuesit me këtë shpjegim modest që po japë unë për sëmundjet reumatizmale. Atëherë reumatologjia, shkurtimisht reumatologjia është pjesë e mjekësisë e cila studion skeletin, muskujt, artikulacionet, por edhe vazat, jo vetëm këto. Si që dim, skeleti jon mban organet të rëndësishme, zemrën, trurin, mban palcën e kurrizit e cila prodhon qelizat e gjakut. Sëmundjet reumatizmale janë sëmundje invalidizuese edhe do të thoja që janë të dytat pas sëmundjeve kardiovaskulare. Numrojnë mbi 100 sëmundje reumatizmale. Në praktikën time të përditshme, normalisht 2-3 sëmundje për pacient, 2-3 sëmundje reumatizmale për pacient unë i hasi çdo ditë. Atëherë një klasifikim, në mënyrë që t'i shpjegojmë sëmundjet që përfshihen në përgjithësi, është ky lloj klasifikimi, janë sëmundje antiinflamatore, janë sëmundje autoimune dhe sëmundje metabolike. Për sa i përket sëmundjeve antiinflamatore, janë ato sëmundje që unë i hasi çdo ditë në praktikën time. Futen mialgjitë, bursitet, epikondilitet, spur kalkanear. Këto sëmundje zgjasin 3-4 ditë një javë maksimumi dhe janë të influencohen shumë nga moti. Dhe nga moti kryesisht edhe nga mosha. Nga mosha e individit. Cilat janë shenjat e para? Po, duhet të ne që kemi diçka me reumatizmën, cilat janë disa nga shenjat e para që ne sinjalizojmë. Reumatologjia ka pothuajse gjitha moshat, po kryesisht fillon mbi moshën 25 vjet, sepse sëmundjet reumatologjike janë sëmundje autoimune, organizmi jon gjithmonë i përgjigjet faktorit të jashtëm. Ky faktor i jashtëm mund të jetë një mikroorganizëm, për shembull mund të jetë një virus, një mikrob, një mikoplazëm, edhe organizmi jon ka ato imunitetin, forcat mbrojtëse, të cilat ky reaksion ndërmjet antigjenit të jashtëm, këtij faktorit të jashtëm dhe mbrojtja që bën organizmi jon, ndodh një reaksion dhe ky reaksion ndodh në përkyqje. Por mund të ndodhin edhe në muskujt e zemrës, siç është ethja reumatizmale që tani nuk e shohim. Edhe ky reaksion ndërmjet antigjen, antikorp jep atë edemen e kockave me fryrje, me ejtje, me dhimbje. Ky artikulacion mund të jetë në vertebra, mund të jetë tek bursa, tek bursiti që hapin që hasin pacientat. Mund të jetë në muskul. E kuptoj. Edhe ka gjitha moshat. Përdoret janë huaj nga borsiti. Konkretisht, çfarë është borsiti? Po, atëherë, borsiti është një hapësinë që gjendet midis muskujve dhe kryesisht afër artikulacionit. Zakonisht pacientit e kanë tek supi, në majën e supit, dhe kjo hapësinë mbushet me mbeturinat, po i them, në thojza, mbeturinat e muskulit nga shpërbërja e muskulit si pasojë inflamacionit. Këtu, jo gjithë kanë kalojnë borsit, janë disa pacienta që janë predispozuar për të kaluar një bursit. Kjo, kur ka prishje të motit dhe kur ka një traumë nga jashtë, inflamohet, edhe inflamacioni, aty krijohet një likid, janë mediatorët, që çlirohen nga cipat e artikulacionit, si pasoj e përgjigjes që i bën organizmi mbrojtjes ndaj faktorit të jashtëm.
Por këtu lot të rol futet pastaj edhe mungesa mineraleve të kockave, si që është kalciumi, fosfori, magneziumi, gjen një kockë të butë. Edhe ky inflamacion, ky pezmatim, kjo ajtje, që në dhimjen e kësaj bursës, pacienti me zi ngrin krahun, atëherë futet në ndim pacient doktorin, si që jam në përshmë reumatologja, me një injekcion, që është një triamcinolon ose një krenokort, dhe pacienti me një herë brenda natës lirohet, zakonisht 3 ditë zgjat bursiti dhe jo më shumë. Këto janë smundjet e mira që në thojza apo themun, në krahasim ato smundjet e tjera antiimune siç është artriti, morbus bakteriev, dermatomiozitet, që janë smundje kronike të bezdisshme, dojnë mjekime të vazhdueshme. Por unë duhet të përmend edhe sëmundjet metabolike dhe si që është osteoporoza dhe kjo, edhe kjo futet në sëmundjet reumatizmale shumë kryesore që unë e hasi çdo ditë. Kemi edhe një sëmundjet e tjera, sëmundjet e kriperave si që është hipodagra nga rritja e doktorit që janë shumë, ato shumë, që janë mizmane, më po këto janë ato me të shpeshta. Hasura tek pacientët ose shqiptarë. Do më thonë që vini re më shpesh. Do më thonë të pak të 2 apo 3 ato, nëse do të kryoni një listë të këtyre problemeve, 3 më kryesore që i vini re të pacientët shqiptarë. Atëherë, po diftoj diçka praktike që unë e hasi çdo ditë. Kemi këto smundje traumatizmale nga traumat. Nga traumat që janë gonartroza, trauma shpesha, pacienti vuan nga gjujt si pasoje peshe, si pasoje dopsime të kockave, dhime të gjujve, sepse gjujt, ose janë artikulacionet e pjesëve të poshtme, mbajnë peshen e trupit. Duke mbajt peshen e trupit, ato janë njëkohësisht dhe të mund t'jenë, qëllojnë që mund t'jenë edhe të buta, sepse mungojnë mineralet edhe jemi në fazët e osteopenisë. Edhe bashkohet, ka një kombinim që të shfaqet një dhimbje ose një smundje, gjithmonë ka një kombinim elementash. Asnjë gjë nuk ndodh kot. Për shembull, është pesha, është zbutja kockës, të dyja këto është një traumë, për shembull një rrëzim ose një rrëzim ose një goditje në gjuhë ose një gjithë këto kombinimi këtyre elementeve banë që gjuni të ajet si pasoj e reagimi që i bënë organizmi për të mbrojtur. Kjo ajtje kan. Është problemet e lëngu që shlohet. Kan, problemet e gjurit i kanë një sërë pacientash, sidomos problemin e gjurit apo dhe të kyçeve të duar, po të ndalim pak tek gjuri. A ka zgjidhje? Çfarë konkretisht ka ndodhur me gjurin e tyre? Nëse do ta shpjegojmë me një gjuhë pak më të thjeshtë për audiencën. Dhe a ka zgjidhje rasti i dhimbjeve dhe problemeve që kanë në gjuhë? Dhe si çfarë duhet bëjë një pacient? Pacienti gjithmonë ka zgjidhje. Gjithmonë, asnjëherë doktori nuk dorëzohet. Gjithmonë ka diçka për ka diçka specialisti, për shkak të rastit ka diçka që e ndihmon pacientin. Ne kemi disa faza, sa më shpejt që vjen pacienti, aq më mirë. Në çonse pacienti vjen në fazën e ajtjes, unë më njëherë shoh si e ka kockën, sepse duhet ta shoh a ka të zbutur. Që ta ndihmojmë për sa i përket zbutjes, shoh gjitha elementet që e kanë çu pacientin shkaqit të dhimbjes. Një nga shkaqet e manifestimit të kësaj dhimbje është zbutja. Masi e kam kryer fazë këtë procesin e njohjes a është zbutur apo jo, atëherë shikoj me grafi në çfarë stadit e ka, ka prishme niskun apo jo. Pastaj shikoj peshën e pacientit, e kombinoj edhe me peshën e pacientit, kombinoj edhe me faktorë të tjerë brenda organizmit, me gjumin, me kapsekun, me metabolizmin, si punon organizmit, gjitha këto faktorë, edhe hidhen pastaj tek mjekimi. Mjekimi ka të bëjë edhe me kurimin e zbutjes kocit, ka të bëjë pastaj edhe me qetësimin e dhimbjes, uljen e ajtjes. Për uljen e ajtjes e demës së gjurit përdoren gjithmonë injeksione. Mund përdoren edhe antiinflamator. Ju nuk jeni për operacione, pasi shumë pacientë përfundojnë në operacion për çështjet e meniskut. Ju mendoni që duhet shmangur kjo gjë dhe nuk është e nevojshme. Kjo ishte faza e parë. Pastaj vjen faza e dytë.
faza dytë është në që se pacienti nuk vjen të doktori, dhe me thanë artikulacioni që është me ujë brenda, sepse lëshohet ujë nga cipa sinoviale dhe një sasi ujit. Edhe kjo sasi ujit, duke ndaj për kohë gjatë, për disa vjetë për shemë, unë e shoh gravi për 3-4 vjetë, ujin e qose rrinë artikulacion, formon një panos. Panosi është një pjesë që e prish strukturën e gjunit. Për shembull, një gjej pacientat që thonë, doktorish, pse u që ujin? Po, ajo është uji i smura, që uji inflamuar, që uji tepër, që s'duhet ta krijojnë ma gjuni, artikulacioni s'duhet ta krijojnë atë ujë. Atëherë gjithë kapaciteti jenë vjen për t'ja liruar gjuni dhe mos krijohet ma. Edhe doktoresh, kemi një komentuese të emisionit dhe cila të falenderon mbasi ke shëruar disa nga familjarët e saj. Bëhet fjalë për komentuesen Marina Shojzi. Gjithashtu kemi dhe një pyetje nga një dëgjuese, të cilës do t'i japim përgjigje më njëherë pas një spoti të shkurtë publicitar. Bëhet fjalë, një dëgjuese pyet nëse romatizmi fillon i prek fëmijët apo jo. Pra bëhet fjalë, si duket me sa do të kemi problem me ndonjë fëmijë përderisa shkon. Doktorisht do i japësh më njëherë përgjigjen pas një spoti të shkurtë publicitar, pasi emisionet e kemi thënë radiofonike kanë mbështetjet e tyre, të cilët ne i falenderojmë për suportin dhe në realizimin e këtyre transmetimeve të vazhdueshme live që ne po bëjmë. Do të kthehemi shumë shpejt në studio pas një spoti të shkurtë publicitar për të vijuar. Kemi lënë pesë pyetjen, a ka për reumatizma fëmijët? Jemi me doktoresh Albana Fishtën, kthehemi pas pak. Albana Fishta është një ndër mjeket reumatolog. RK Real Estate works very hard to serve our communities in Michigan for any of their real estate needs. The RK team is equipped to work with a wide range of clients, including first-time home buyers, investors, builders, and sellers. We specialize in residential sales, new constructions, and investment properties. Additionally, RK Real Estate is trusted by HUD as a representative for the sale of government-owned properties. We've been chosen to represent the sale of many bank-owned properties, short sales, and foreclosures. We work with honesty and integrity that best serves your interests while also making the process as easy as possible for you. RK Real Estate is proud to have an A+ rating with the Better Business Bureau. We ask that you give us the opportunity to help you with any of your real estate needs. Reach out to us today. You can visit our website at rkrealtymi.com or call us today at 586-229-1500. You can also stop by our office located at 25 Mile and Mound Road in Shelby Township. Rikthehemi në studio, jeni duke ndjekur drejt për së drejti emisionin Shqipe Kuike. Kësaj radhe kemi lënë një hapësirë të posaçme të mundjeve reumatizmale dhe jo vetëm. Do të flasim për to, për artritet, por dhe për dorimin e plazmës. Jemi në një lidhje të drejtë për drejtë nga Shkodra me mjekën reumatologe Albana Fishta. Doktoresh, ne do të vijojmë në bisedën tonë për të kthyer përgjigje një shkruese në numrin e celularit të radios, e përsërit për të gjithë ata që mund të kenë hyrë pak me vonesë në transmetimin direkt. Numri i Viberit ose i celularit të radios Iliria është 1-248-635-0292. Për të gjithë ata që kanë pyetje, duke shfrytzuar mundësinë që jepet sot për t'i drejtuar pyetje mjekës sonë reumatologe Albana Fishta, po njëherësh edhe për të dhënë sugjerime lidhur me emisionin. Pra, doktoresh, le t'i japim përgjigje shkruese se cila pyet, a i prek fëmijët? Pa tjetër që i prek fëmijët, sepse fëmija duke qenë një trup i ri, është gjithmonë i ekspozuar ndaj mikrobeve, ndaj streptokokut, për shemb, dhe në periudhën e dimrit gjithmonë streptokoku ose viruset e sulmojnë një trup të ri, siç është fëmia, ku akoma nuk është krijuar imuniteti me anën e antikorpit. Me anën e antikorpeve, do të thënë, në organizëm akoma nuk është kryer ajo pjekuria e krijimit të antikorpeve ndaj faktorëve të jashtëm. Këto janë procese që normale, fëmia duhet i kalojnë këto
këto fazat e dhimjes, por duhet kemi parasysh që fëmia të jetë i shëndetshëm, të ushqehet mirë, të marrin qumshtin, vëlmetin, të ekspozohet në diell, të ketë kujdes nga përdorimi i shumt i antibiotikëve. Duhet të matet vitamina D3. Ndikojnë antibiotikët? Po, ndikojnë, se ato kanë kritere dhe në këtë, unë po flas në këtë drejtim, sepse shoh që fëmijët ngarkohen shumë antibiotik me diagnoza, me super diagnoza. Unë them që duhet ta marrim më me qetësi problemet këto problemet reumatizmale të fëmijëve me qetësi. Duhet t'i japim shumë rëndësi ushqimit, edhe në qoftë se fëmia nuk ushqehet mirë, sepse nuk disa fëmijë edhe nuk pëlqejnë qumshti në njërën e tjetrën, paktën t'i marrin suplementet nga goja, të marrin vitaminën D3, vitaminën C, acidin folik, të marrin zinkun, mënyrë që të kalitet si organizëm dhe t'i përgjigjet mirë mikrobeve, viruseve, që e sulmojnë organizmin e ti. Po, kemi një dëgjues tjetër, doktoreshë, që pyet nëse plazhi ndikon në mënjanimin e sëmundjeve reumatizmale. Pra, i kthem përgjigje këtij dëgjuesi, i cili thot, nëse unë shkoj rregullisht në plazh, sa e ulë vështirësinë nga sëmundjet reumatizmale? Atëherë, plazhi është shëndet. Nëpërmjet diellit ne marrim vitaminën D3. Vitamina D3 është rrit imunitetin e organizmit në mënyrë që të përballohet me sulmet e mikrobeve të jashtme gjatë stinës së dimrit, gjatë viruseve. Vitamina D3 merr pjesë, shërben për thithjen e magneziumit, e kalciumit në kocka. Ndikon shumë në zorr, në mënyrë që magnezimi të thithet magnezimi edhe të shkojnë në kocka. Thjesht është plazhi është një mrekulli. Të gjithë pacientët duhet të marrin rrezë diellit dhe të shkojnë në plazh. Sidomos shërben pastaj edhe për stërvitje, për lëvizje, jo për ndaj vetëm në ra. Dhe me që jemi të plazhi, doktoresh, poshtek dhe unë një pyetje, ka të bëjë mënyra se si mbulohemi me rërë, sepse disa bëjnë si një piramide madhe, aktivizojnë gjithë familjarët e tyre për të grumbulluar sa më shumë rërë. A ka të bëjë momenti i ditës kur shkojt në plazh, mënyra se si që ndrojmë në rërë, apo kjo vjen edhe nga uji? Cilësit, unë si jam eksperte për këtë punë, po cilësit i ka uji, uji ka mineralet, kripra. A uji, pra, edhe, jo të bëhet ajo kodra mami nga familjarët në dhe. Rana është mirë se ka uji në afer, po një ranë pa uji nuk ka vle. Okej, okay, të bregu i detit, noti, edhe ajri ka cilësit e uji, edhe ajri. Të gjitha këtë bashku, ndikojnë. Kemi një koment nga Yli Polari, cili thotë doktoresha Albana Fishta është një personazh shumë i nderuar i mjekësisë shkodrane dhe asaj shqiptare. E falenderojmë Yli Polar për këtë koment. Gjithashtu të vazhdoj edhe nga një dëgjuese tjetër, Landa nga Oslo, thotë, pyet e doktoreshën se unë kam marresh të 30 ditë vitamin D3. A mund të kem pasoja që t'i vazhdoj? Pra 30 ditë kam marr vitamin D3, a mund të kem pasoja që t'i vazhdoj? Vitamina D3 sintetizohet brenda organizmit ton, sidomos D2-shi dhe D3-shi. Vitamina D3 duhet marrët vazhdimisht, sidomos ku kalon mosha 45, vitamina D3 duhet ta marrin rregullisht, dhe më thanë her pas heret, se në moshën 45 vjeqe bie nivelli estrogenit dhe fidon osteopenia, zbutja kockës. Estrogeni merr pjesë në forcimin e skeletit. Me që bjen fjala, kocka është ndërtuara nga dy lloje qeliza, shkatruese dhe ndërtuese. Dhe në moshën 45 vjeç, më shumë kemi qeliza shkatruese se sa ndërtuese. Kocka më shumë hollohet se sa forcohet. Pastaj në 70 vjeç, kocka kalon në fazat e osteoporozës, që njeriu plaset vedit, plasit janë mikroskopike,
ose bën plasje të mëdha nga një rrezim, nga një shkallë vogël, mund të kemi thyrje të artikulacionit kokse femoral, kolona dhëmb sepse janë ato plasjet mikroskopike. Vitamina D, C edhe magnezium duhet merren për të luftuar osteoporoze. Me çfarë mase duhen marr këto? Pra mbasi ajo ka kaluar 30 ditë dhe më pas duhet të vijoj dhe për sa kohë ta marr, doktoresh? Ajo duhet ta marrin tashi në periudhat e dimrit, në verë mund ta ndërpresin, po zakonisht në periudhat e dimrit, 3 muaj të dimrit mund ta marrin për një shnet. Për një jetë shnetshme. Një dëgjues tjetër pyet nëse është e trashëgueshme reumatizma. Nga prindet e ka fjalën tek fëmijët, është diçka e trashëguar? Po, është e trashëgueshme, edhe skeleti është i trashëguar. Unë për shembull shoh në punën time të përditshme, pothuajse 80% janë me kifoskolioza. Edhe si është nana janë, ose si është baba janë edhe fëmijët, ose motrat e vllesnit. Këto duke qenë me kifoskolioza, të gjithë kanë vujnë nga me kalimin e viteve, mas 45-s, ato vujnë nga gjunjt, nga menisqet, edhe me bllokime të supeve, pastaj me fryrjet e gishtave, sepse këto lloj sëmundjes ndodhin me faza, ndodhin si nxjerr. Nëse nuk e kemi nal në fazën e parë, kalon fazën e dytë. Nëse nuk e nalim dytin, kalojmë tretën. Edhe un filloj mjekimin në atë fazë që e gjej pacientin. Patjetër që trashëgohet. Kur trashëgon skeletin, i ke trashëguar edhe sëmundjet në vazhdimsi. Këtë zinxhirin, këto fazat i trashëgon. Kemi një pyetje tjetër, doktoresh, do bësh durim sot, sepse janë të shumë dëgjuesi që janë të ndjekur me vëmendje të njerëz që janë në dispozicionin tuaj. Ah, okay, do bësh durim sot. Mbahet qefi. Po. Kujtimi nga Stokholmi thotë, un kam marr vaj peshku kokëra, ndikon nëse si ndikon ai për reumatizmin, pra ndikon, pra ka ndikim. Vaj peshku tash i shkëlqyshëm sepse ka vitaminën D2, mbra, D2 edhe D3. Edhe letrol, edhe në imunitetin, edhe në zbutjen e kockës. Zbutjet e kockës fillojnë mbi 40, qysh në moshën 25 fillon në mënyrë mikroskopike, kurse 45 e sipër kocka, mineralet e kocka fillon e varfërohet për sa i përket mineraleve. Mineralet kryesore të kockës janë kalciumi, magnezium, fosfori, aminoacidet dhe proteinat. Në qovë se ne i marrim her pas heret këto që shërbejnë në nërtimin e kockës, ne luftojmë osteopenin, luftojmë zbutjen e kockës, edhe dhe me thanë, ne bëjmë një rigenerim të skeletit ton, që është shumë i rëndësishëm, luftojmë pleqërin. Edhe luftojmë dhimjet. Janë të shumë ta pyeti që po vjojnë në numrin ton të radios 1-2-4-8-6-3-5-0-2-9-2, por për efekt të minutazhit i tillë është emisioni, sepse ne duhet të marrim një përgjigje për ato pyetje që bëjmë. Ju lutem tregoni vëmendshëm që mos bëjmë dy herë të njëjtën pyetje, prandaj dëgjoni përgjigjet ose jeni të vëmendshëm dhe mos u mërziti nëse kalon ndonjë SMS pa e lexuar. Mirë, jemi tek artritit. Artritit dhe reumatizma kanë një lidhje të ngushtë. Artriti është diçka më e agravuar. Atëherë, kemi disa lloje artritesh. Kemi artrite si pasojë e kohës, prishjes së motit, që quhen artrite inflamatore të zakonshme. Kemi edhe artritin reumatoid. Artriti reumatoid janë sëmundje kronike që zgjasin pothuajse gjithë jetën. Artriti reumatoid përbën 1% të popullsisë. Duhet kënë shumë kujdes pacienti kur vizitohet e mjeku, të marri diagnozë të sakt, është artrit reumatoid apo jo. Pa në varësi se faktori reumatoid mund t'i dalin i rritur, faktori artriti reumatoid duhet të peshohet mirë si diagnozë, në mënyrë sepse një mjekimi gabuar me kortison ose me supresor mund të prishi vëlqin, që është organi kryesor i organizmit tonë. Artritet reumatoide përbëjnë 1% të popullsisë. Sepse vin pacientat të gjithë thonë jemi me artrit reumatoid. Edhe vetë artriti reumatoid ka periudhat e acarimit, pushimit, jo kështu. Jo gjithmonë me mjekim, gjithmonë me kortizon gjithë jetën. Po. Një dëgjues pyet, kur ecë më kërcasin shputat e këmbëve, nyjet e këmbëve,
ka të bëjë me reumatizmin apo është një problem tjetër që s'ka lidhje me reumatizmin? Pra kur ecën ka gërësitje Po, e të kyçeve kuptoj. të këmbëve. Ato kërcitjet, ato janë qese me ujë, janë qese të vogla me ujë, që janë krijuar si pasojë e peshës së trupit, pesha e trupit, ose ajo ka një problem me kolonën, nuk është drejtë, duhet të jetë skolioz, edhe nuk e ka trupin e ekuilibër. Se këto kërcitjet e kistet që qeset me ujë krijohen kur trupi nuk është në ekuilibër edhe kemi një disbalancim të anës së majtë me anën e djathtë. Po këto zakonisht unë i shoh në vizitë, më thanë këshu me nga larg, Po, këto duhen pa në varet sa prapë, që vjeqa ndihmë është, sa peshet ka. dëgjuesit, ne po japim disa këshide, por as është shumë e domozoshme vizita drejt për drejt tek mjeku, pra ne vetëm thjesht me disa informacione paraprake, një orientim që po jep doktoresha Albana Fishta. Mirë, do të lexoj një mesazh që ka ardhur nga Roku, nga Selca Kelmendit, i cili pyet: "Thuaj doktoreshë se vërtet voi i peshkut më ka bërë mirë, por unë vuaj nga ulçra e stomakut dhe ma vështirëson marrjen e tyre. Si mundem ta më njanoj?" Voj peshkut aty i ban shumë mirë, por ajo ambalazhi që është si telefon që mbështjell vojën e peshkut, ka mundësi që aty i ban keq pacientit. Po, si Ajo je zgjidhet? pa gastrit se si zgjidhet, duhet, nuk e di, si mund ta Nuk duhet marrin ta vojën e peshkut konsumoj? me lukë? Jo, duhet ta marrin me lukë, si A, më me lukë, thonë. pra duhet të Duhet me shmangë gjetë ambalazhin. një prodhim tjetër, jo me kapsul, jo me atë pështjedhjen me telefon. E Ajo kuptoj. duhet i E bajnë keq, i bajnë keq stomakut. Edhe ajo është një kuptoj. prodhim biologjik është, por nuk është vojë peshkut e acipa, Po, që mbështjellet lëngu. do të bëhemi gati për një spot të shkurtër publicitar. Kemi shumë për të diskutuar në emision, të mos harrojmë se në pjesën e tretë të tij do të flasim për injeksionet në plazm, me plazm. Edhe pak do qëndrojmë te sëmundjet reumatizmale dhe do të kalojmë në një risi që është futur për herë të parë në Shqipëri, është mjekja Albana Fishta që e implementon ose më saktë e bën këtë procedurë në Shkodër, me fat Shkodrë që ka një mjekë si ti, 28 vite në Spitalin Rajonal të Shkodrës, por do të rikthehemi më një herë në studio, vijojnë mesazhet e shumta dhe pyetjet pa fund. Ne do të lexojmë aq sa mundemi, kalojmë në një spot të shkurtër publicitar, do rikthehemi për të vijuar edhe pak bisedën me sëmundjet reumatizmale, por edhe artritin. Rikthehemi pas pak. Risi, risi, risi. Provo platformën TV Alfalas me mbi 200 kanale shqip nga të gjitha trojet shqiptare, plus 2000 kanale nga e gjithë bota, gjithashtu TV Alf ju ofron pakon e digital dhe trim TV. TV Alf është e vetme platformë shqiptare që mund të shkarkoni aplikacionin në Smart TV. Gjithashtu me një abonim, shikon në tre pajisje në të njëjtën kohë falas. TV Alf e vetme platformë legale në Amerikë dhe Kanada. Vizito webfaqen tval.com apo kontaktoni në numrin 877-448-8252. Linja për ju, Kozeta. Atëherë rikthehemi në studio, jemi duke ndjekur emisionin Shqipe Kuike, jam drejt për së drejti me mjeken Albana Fishtaj, duke diskutuar për problemet reumatizmale. Doktoresh, jemi duke folur Si, për Kozeta? këto sëmundje, a mund të kalojnë në depresion personat që kanë reumatizëm? A lidhet kjo dhe Po. me gjendjen emocionale? Po, atëherë, sistemi nervor komandon gjithë organizmin ton, komandon gjitha sëmundjet. Një sistem në qoftë se ne kemi një gjumë të rehatshëm dhe trupi jon metabolizmi ecë mirë, imuniteti është i rritur. Por në qoftë se ne kemi një mungesë në mineralet e kockave, një ulje të mineraleve, një mungesë të vitaminës D3, kemi edhe probleme me depresionin. Këto janë të njohura. Ky personi që ka probleme me depresionin duhet të bëjë një
analist të vitaminës D3. Edhe unë them me siguri që ajo ka mangut dhe duhet të fillojnë ta marrin me doza shumë të mira, edhe të marrin një vitamin D3 cilësore. Në cila simptoma të para duhet të shkojmë më një herë tek mjeku, pra të mos bëhemi vetë mjek të këtyre problemeve. Duhet të shkojmë tek neurologu ose psikiatri, por njëkohësisht duhet të bajnë edhe analizën e vitaminës D3. I banë shumë mirë që të marrin edhe magnezumin, edhe vitaminën D3 dhe vitaminën C, edhe acidin folik, edhe vitaminat B-kompleks. Gjitha këto ndihmojnë në një tru të shëndetshëm. Janë disa medikamente të psikiatrisë, janë frenuesit e serotoninave, të cilët pacientat i përdorin për të fjetë, pacientat që nuk flenë, këto bëjnë frenimin e sintezës së vitaminës D3 në mëlçi. Edhe këto pacientat duhet kenë shumë kujdes. Sepse këto i përdorin me vite, gjithë vitin, këto janë nën varsinë e këtyre kompresave, edhe nga marrja e kësaj, ato krijojnë, këto i kam në punën time të përditshme, nga marrja për kohë të gjatë, ato kanë probleme pastaj me depresionin. Edhe shumica nuk e din këtë nga i vjen. Po, doktoresh, ne do mi presim dhe pyetje të tjera që janë duke vazhduar dhe shkruar dëgjuesit tanë, por unë nuk dua t'i hanë minutazhin e caktuar që ja kemi lënë plazmës. Pra, dëgjues, nëse keni pyetje për problemet reumatizmale, vazhdoni dhe shkruani, po dëgjoni edhe këtë risi që po bëhet për herë të parë në Shkodër, por edhe më gjërë është e specializuar doktoresha Albana Fishta, lidhë me përdorimin e plazmës. E serim të gjithë teleshikuesit, për çfarë përdoren plazma? Atëherë, plazma ka filluar studimet e saj qysh në vitin 2003, dhe gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit është certifikuar përdorimi i plazmës. Është metodë inovative. Plazma përmban qelizat e gjakut, por plazma në vetvete, ajo që përdorim ne, është ai likid i verdh, ai lëngu i verdh, që e përftojmë ne nga ndarja e qelizave të kuqe me lëngun jashtëqelizor, do të thënë plazma është lëngu jashtëqelizor. Ne marrim gjakun nga pacienti, sasia është limituar, 20 cc unë marrë për artikulacionet e vogla dhe 50 cc marrë për artikulacionet e mëdha, si që është gjuri. Pas marrjes gjakut, unë e fusë në centrifug, për këtë me shërben kiti. Kitet janë ato pajisit që i vinë mjekut, që ka kryer trajnimi. Kiti duhet jetë shumë mirë, nërmë të mirët, mënyrë që të prodhojnë një plazëm cilësore. Pas i futëm në centrifug, ne bëjmë darje e plazmës. Pesa që ngelet sipër është e lëngu i verdh, që është lëngu jashtëqelizor, në ngjyrë të verdh. Pesa poshtme janë qelizat e gjakut ato të kuqet. Vetë plazmën ne e ndajmë dy herë. Kjo bëhet fal kitit. Kiti të mirë, profesional. Gjatë ndarjes së kitit, unë marr pjesën që është e pasuruar me trombocitet. Kjo pjesë e plazmës quhet PRP, pjesa e pasuruar me trombocitet. Kjo ka një cilësi, një dhurat që gjendet në trupin ton dhe që fal kësaj bëhet rigjenerimi i indeve. Për shembull, në qoftë se kemi një tendin të këputur ose të plagosur, e njësi e ajo ngjitet, rigjenerohet me anën e kësaj PRP-s, plazmës së pasuruar me trombocite. Ose në qoftë se kemi një menis të plagosur, rikuperimi është i plotë? Po, është i plotë ky rikuperim? Edhe faktikisht edhe kjo ka disa faza. Fazat plazma përdoret edhe në osteoartrozat, në osteoartrozat është për shembull e dukshme. Unë për shembull e kam të vështirë te menisqet
me nisqe, tendine që janë të këputur edhe që djerin gjak në artikulacionet. Sepse për osteoartrozat, që është prishja e kartilagos, prishja e strukturës së artikulacionit, që nuk e shpjegova që është osteoartroza më përpara, osteoartroza është prishja nga brenda e strukturës së artikulacionit. Kartilagoja ka filluar të vjetrohet, të prishet, të prishet struktura, ajo lëmueshmëria fillon e prishet. Atëherë, kur fusim në plasmën, këtë përëpën, ajo bën rigjenerime. Rigjenerimi, një gjatë të vjetër, e kthen, e fillon e ban të re. Po, më përsa si, gjatë të periuda e gjithë në saj? Pra, 30 minuta. Okay. Procedura e injekcionit në fillimi deri në fund 30 minuta. Përsa i përket menisqeve pastaj, edhe menisqet kanë disa faza. Disa janë shumë të vështira, sepse nxjerrin shumë likid. Edhe profesori jam që na ka trajnuar, thotë sa më shumë plazëm, aq më mirë. Por, ose artrozet e cien shkëllqyër, edhe meniskët, unë kam ba mi 100 sa plazma. Pra, edhe të rekuperon për me plazma. Me gjitha kanë qenë me sukses. Të vështirë e kanë nga teknologjisë, po, nga teknologjisë kjo është më se e realizushme. Doktore, ishë unë të doja shumë të flisim edhe për këtë do të flasim, do të shfizëm në maksimum minutajimi po në regjia, po Po më vim pyrit njërën pasirës nga dhe gjuesit, Robert nga Tuzi e thot, po shihja ti ku si mund të amikoj se kam dhimjet më dha? Atëherë, shihja ti ku është emri i nervit, nervi shihja ti. Nervi shihja ti del nga vertebrat, nga ato vrimat e vertebrave në pjesën lumbare, lumbosakrale. Aty gjendet nervi me këtë emër. Ky pacienti e ka nga peshat, peshat kur nuk e ka rujt trupin, vertebrat brënda kanë bërthama, se çdo vertebër ka trup, çdo trup vertebrat ka i bërtham, që nga sforcimi e del për jashtë. Edhe shtyp nervin e shiatikot. Kjo zakonisht ndonë dhe pacientat që nuk e kanë kolonen korekt, nuk e kanë të drejtë. Po e kanë pak të devijuar edhe këto janë të predispozuar që të bëjnë gjithë hernie diskale. Këto janë raste të vështira, sepse në çështja e stadi 3 ka vënë shumë, atë këto futen operohen. Por në kësish duhet të kontrollojnë edhe forcinë e skeletit, se në çështja është i butë edhe struktura e vertebrës është e butë edhe influencon për keq, për mos më kuru. Kaloj direkt me një mesazh tjetër, ndoshta e kam këtë presionin e pyetjeve. Kam dhimbje mesi dhe nuk mund të përkulem, pastaj ndjej dhimbje në këmbën e majtë. Atëherë, ajo duhet bëj një kjo paciente duhet bëj një grafi, sepse nuk është korrekt. Kolone nuk e ka korrekt, e ka me skolios. Nuk është drejt, në çështë bëj një grafi në pozicion përballë, është ajo dallohet një herë defekti. Por këto defekte zakonisht ndodhin kur shoqërohen me zbutje të kockave. Pa. Duhet bashkohen 2-3 faktorë që menodh ky problemi që ka kjo zoja. Ne. Mund të jetë edhe toni pesha. Toni nga shtoi i Shkodrës sot, a mund ta kapi reumatizma zemrën, diçka e tillë, në pyetjen e tij. Më thanë, a ka zemra Ja. Dikur, ethja aromatizmale ka kënë shumë e shpesh, sepse ishte streptokoku që kapte muskujt e zemrës, po tashin nuk takohet mazë. Edhe kjo ka kënë kur dikur, jo tani, edhe kap fëmi të 12 vjetë, 10 vjetë. Kurse në moshat e rritur në jo, personi që mendon që ka kap aromatizmi i zemrën, o duhet të ketë shpatullën, duhet të kontrollojnë artikulacionin e supit, që nuk e qanë deri në fund, nuk e ban rrotullimin si duhet, ose do të shikojnë vertebrat sternumin, gjoksin, kockat e gjoksit. Edhe ati duket sikur ka kap zemrën, po në qëse vjen vizit, merët vesh dhe më thamë, se gjatë vizit kuptohet me lvizje. Pa. Një 35 vjeçare thot që kam fizik kockor pak si të përkullur, nuk ndihem mirë me veten, e ka nga reumatizma, ka problem tjetër, doktoresh. Këtë përkulljen, kjo e ka, kjo është kanal me trashëgimi, skeletet, thashë dhe parë, por kjo pastaj ka nevoj për këshilla, duhet
bajnë atë ushtrimin e paraleles, duhet bajnë atë paralele në shpit, vendosin një paralele për të forcuar skeletin, edhe duhet kontrollojnë vitaminën D3, duhet marrën pa tjetër vitamin D3 për forcimin e skeletit. Dhe më thanë, kjo ka nevoj vitamin D3 edhe paralele, bajnë paralele. Vartë edhe sa vje qashtë. 35 fa në mesajin e saj, atjerë gazmet dhe thotë reumatizëm në muskuj apo vetëm në kocka? Asi gjë nuk ka në vedi, muskuj kocka shkojnë ja, paralel, por ka, është një pjesë e vogël smundjeve që kapë muskulin, ftofje i qunë populli, por për shumë ato muskujt e qafës, kur mbet qafa ngrime, janë të mjalgji, pra të kalojnë 3 ditë, ose ndodhi nga një traumë, nga lëvizje e papritur, ose ndodhi nga koha, nga një ndryshim motit. Po gjithmonë, tamam tipike reumatizmit muskulit nuk ka. Ato mund të jenë epikondilite. Epikondilet janë pjesë të dalura të muskujve ku kapet pjesë të dalat të artikulacionin ku kapet muskuli. Në çështë se një person punon shumë me atë gjymtyr, ky muskul e krijon inflamacion në vendin ku kapet të kocka. Edhe transmetohet muskulit, edhe duket sikur i dhe muskuli. Por zakonisht aty i dhem koka e muskulit që është mbështetur te kocka. Edhe kjo zgjidhet me injeksion, nuk kalon me mjekin. Do kalojmë në një spot tjetër të shkurtër publicitar, do rikthehemi në studio për të folur ndoshta edhe pak për plazmën, pasi e prekëm vetëm pak nga që mesazhet për problemet reumatizmale kanë qenë të shumta. Gati po krijoj përshtypjen se mbi 50% e popullsisë kanë probleme të tilla, doktoresh. Dhe një emision pothuajse është pakët për të plotësuar gjithë përgjigjet e atyre që na shkruajnë. Mirë, do kalojmë në një spot të shkurtër publicitari. Le të flasim pak edhe për plazmën. Okej, e di që keni probleme reumatizmale, po unë kam ngulë të kjo risi për ta sjellë në emisionin Shqipe Kuike. Rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer në emisionin Shqipe Kuike, jemi drejt për së drejti dhe ja ku kemi doktoreshën Albana Fishta duke shpjeguar për të gjithë audiencën e kësaj radioje problemet reumatizmale, kemi folur për artritet, kanë qenë të shumë të pyetje, unë i falenderoj gjithë ata që kanë komunikuar, sidomos përmes numrit 1-248-635-0292, që është numri i vënë në dispozicion, janë programet Viber, rritet Viber dhe WhatsApp që janë përdorur dhe nga kanë ardhur këto mesazhe, pyetje, të cilat ju ka dhënë përgjigje doktoresha Albana. Për të gjithë ata që mund të kenë humbur disa këto përgjigje mjaft të vëra, mos të shqetësohen sepse është rrjeti Alp Dreams Media në Facebook, Alp Dreams Television ku munden të rishohin të plot emisionin pa llogaritur dhe transmetim në plot të kësaj bisede edhe në Alp Dreams Television. Doktoresh Albana, jemi te plazma, nëse vazhdojmë dhe pak flasim për të, pra ne pak më përpara treguam se si ajo prodhohet, më pas kaluam te injeksionet që bëhen tek menisku i këmbës. Ku tjetër? Atëherë kemi dëgjuar që do të bëhet efekte estetike, apo jo? Po, po rikujtoj edhe një herë që plazma është gjaku i pacientit. Gjaku i pacientit komplet natyrale, 100% pa asnjë efekt anësor, që përdoret për rigjenerimin e pjesëve të dëmtuara, ose të pjesëve të dëmtuara ose nga trauma ose për probleme reumatizmale. Edhe merr pjesë në rigjenerimin e një pjese të plagosur ose një pjese të vjetruar ose të sëmurë, siç mund ta quajmë. Desha të shtoj që plazma është shumë e mirë edhe për artikulacionet e supeve të cilat janë të ngrira. Kam shumë pacientë që nuk çojnë krahun prej
prej disa muajsh, disa kanë kaluar dhe vitin edhe 2 vjet, dhe këto nuk rregullohen ndryshe, me operacion që janë shumë të vështira, shumë të largëta, ose me plazmën. Plazma është një metodë shumë e mirë që e kthen supin në gjendje fillestare. Në gjendje fillestare natyrale dhe pa efekte anësore. Plazma gjen përdorim edhe në rigjenerimin e fytyrës dhe përheqjen e rrullave duke aktivizuar kolagjenin, që është i fjetër. Kolagjeni është pjesë në pjesë që merr pjesë lëkure, së qelizave të lëkurës, bëhet një aktivizim i kolagjenit që ka filluar të flej si pasojë e moshës dhe i jep lëkurës tonusin, ndriçimin, ngjyrën, duke hidratuar lëkurën, duke kthyer në funksionin fiziologjik të saj. Edhe fytyra bëhet më e re, më e shëndritshme. Por plazma duhet të jetë pozitive. Për pa shumë pozitive, po. Nuk është kimika, nuk është kimika. Ka efekte anësore, para se të lexoj një mesazh që na ka ardhur nga Kadria nga Kopliku. Menjëherë do ta lexoj të mesazhin e zotrisë vetëm thjesht. Ka efekte anësore plazma, nëse përgjigjem një përgjigje të shkurtë doktoresh? Jo, nuk ka, se është pjesë e gjakut tonë, është lëngu jashtë qelizor, jashtë qelizave, jashtë eritrociteve, merret nga vazat e gjakut. Thjesht unë bëj një ndarje të saj. Duhet t'i them pacientit, dëgjuesit, që gjithmonë kur bëhet një plazëm, duhet ketë pa tjetër pajisjet profesionale, kitin profesional. Centrifuga duhet jetë profesionale, jo centrifuga spitalore dhe provza, thjesht. Kjo nuk është plazëm. Plazma duhet jetë diçka profesionale dhe ka kosto. E dispononim, se ne kemi asesuar dhe kemi parë nga afër në klinikën tuaj, kushte bashkohore, jemi mrekulluar nga standardi që gjendet në klinikën tuaj. Kadria nga Kopliku thot, fryerjet e muskujve, afër kyçeve, a kanë shkak reumatizm dhe si mund t'i mjekojmë? Ato fryrjet e muskujve janë fryrjet e artikulacioneve të cilat janë me ujë. Ashtë pesmatimi vetë, pesmativi janë reakcionet që bënë në trupi jonë për të mbrojtur si pasoj dëmtimit antigenit të jashtëm që ka hyrë brenda trupi tonë. Trupi jonë bënë mbrojtje, bënë një reakcion, bënë ajtje, skuqje, temperaturë të zona ku ka sulmuar faktori jashtëm, ku ka sulmuar antigeni. Antigeni është një pjesë e hujt që trupi jonë nuk e një. Dhe kur futet në organizëm... Si mund të amjekoj? Në varet ku e ka fryrjen, në qëse e ka të gishtat, të kyqe, në qëse e ka të supe, po, cilat kyqe, se kylloj informacionit në gjithë kyqe të organismit. Ashtë e vërtet, pra duhet a përsektoj për asit të japim një përgjigje më të orientuar. Në qëse a i ka nërdur, unë duhet i kontrolloj supet pa tjetër ati. Zakonisht është lirë në supet. Ose mund tjetë puro artrit reumatoid dhe duhet i bëj analizat, është artrit reumatoid apo vjen si pasojë bllokimit të supeve. Këtë gjatë janë komplikume dhe shikohen gjatë vizitës, në përgjithësi. Po, një dëgjuese tjetër që quhet Liria, ajo na shkruan nga New Yorku, thotë gratë shtatzana që kanë reumatizëm, a rrezikojnë në bebet në barkun e nënës? E ka fjalën për mjekimin apo jo? Jo, edhe në gjendje të sëmur, më të duke, pra e ka shkruar tekstualisht kështu, gratë shtatzana që kanë reumatizëm, a rrezikojnë në bebet në barkun e nënës? Ja, nuk i rrezikojnë, vetëse gruaja e shtatzan duhet të lanë mjekime, se mjekimet janë me kortizonik dhe me imunosupresor. Ajo duhet marrë shumë vitamina në këtë fazë, edhe kur ta ketë lindur fëmin, prapë duhet marrin shumë vitamina, që të rrisin imunitetin dhe të forcojnë skeletin. Një skelet i fortë bën edhe fëmijë të nxjerrë edhe një fëmijë të fortë. Ajo duhet marrin shumë vitaminë D3, sepse gjithmundit traumatizmale shoqërohen me zbutje të kockave si pasojë e përdorimit të kortizonit. Në rast se ajo nuk është me mjekim, por e ka fjalën për një rast ku nëna është shtatzan vua nga i reumatizëm i theksuar. A ka problem bebja që po zhvillohet në barkun e saj? Nga reumatizma e nënës, domethënë nuk ka përsëritje. Jo, bebja më problem ka nana që duhet më marr vesh çka smundjet ka reumatizmale. Jo, bebja. Ka problemi që nëna, sa bebja vazhdon të rritet e shëndetshme në barkun e saj. Po.
Atëherë lidhur me plazmën, ka filluar atë ndërprerje prap toni nga shoshi duke gjeni thotë, a ka rol zinku mbi reumatizmin? Po, zingu është merë pjesë në mineralizimin e kockës, kalciumi, fosfori, magneziumi, vitamina D3 që bën fikjen e magneziumit në zorë, gjitha këto qojnë në forcimin e skeletit. Kocka jonë është ndërtuar nga mineralet, dhe në që se mungojnë të minerale, ajo zbutet, edhe kryesoria për sëmundje traumatizmale është zbutja kockës, pa tjetër që duhet marrin zingun, vitaminën D, magneziumin, e tjerë, gjithmonë duhet i masim edhe me analizë. Në të ekzaminohen. Atje, ne kemi ardhur në fund, doktoresh, të emisionit janë minutat e fundit të tyre, ne kemi diskutuar gjëre gjatë sot, po unë e di që problematika është akoma dhe më e madhe brenda hapësirave të një emisioni 60 minuta është pa mundur që të lëmë të kënaqur të gjithë audiencën, me gjitha të më aq sa kemi thënë, shpresoj dhe të kemi qenë shumë të vyër për ta, apo jo? Shpresoj që të kemi dhe emisione të tjera, doktoresh. Kozita, të falenderoj edhe juroj e gjithë të gjuzve shëndet dhe pace. Qartë. Unë të uroj shumë suksese të gjithë të interesuarit për të pasur dhe një vizit nga afër me doktoresh Albana Fishën, atë mund të gjeni pranë Spitalit Rajonal në Shkodër, por për të gjithë ata pacientë të tjerë të cilët zgjedhin për shkak ndoshta edhe të situatës pandemisë ose diçka më të specializuar, një teknologji akoma dhe më të mirë, mund t'i drejtohen klinikës së saj që gjendet përballë Spitalit Rajonal të qytetit të Shkodrës, gjendet shumë kollaj pas farmacisë 24 orë. Unë ju falenderoj, shpresoj që kemi sërish në transmitimet tona, është regjia që ju falenderon për kohën që e harxhuat këtu së bashku me ne dhe në shërbim të gjithë audiencës në Amerikë, në Kanada, në Europë, ku do atje ku shtrihen valët e Radio Iliria. Faleminderit juve. Ne do të shikojmë sërish të dashur dëgjues, të dielën e ardhshme në orën 10 Eastern Time, por dhe ora 16 me orën e Shqipërisë për të vijuar me të tjerë të ftuar në emision Shqipe Kujtje. Po deri atje unë ju lë në shoqërinë e programeve të Alt Dreams Media dhe do rishikohemi pas javë. Nga unë Kozita Bluçi, mirupafshim.